Një vit pas vrasjes së Mario Maiolarit, autori dyshuar është vetëm një hap larg lirimit nga qelitë e paraburgimit. Në përfundim të hetimeve, Prokuroria e Tiranës i është drejtuar gjykatës me kërkesën për pushimin e çështjes për Kastriot Gjuzin, me argumentin se nuk provohet të jetë ai autori i krimit që tronditi kryeqytetin. Seanca paraprake për shqyrtimin e çështjes është caktuar të zhvillohet më datë 28 maj. Gjyqtari paraprak ka thirrur në proces edhe palën e dëmtuar në rastin konkret, nënën e të ndjerit Mario Maiolari. Familjarët shprehin shqetësim për lirimin e të dyshuarit dhe këmbgulin që vrasja dhe motivet e saj të zbardhen, përderisa sipas tyre, 28-vjeçari nuk kishte konflikte me askënd. Kastriot Gjuzi u arrestua në Kosovë me iniciativën e policisë pa kaluar as 48 orë nga krimi i rënd. Ai dyshohet se ekzekutoi 28-vjeçarin për motive gjakmarrje, pasi babai Mario Maiolarit i kishte vrarë vëllain Ilir Gjuzi në vitin 2000. 12 orë pas vrasjes së Maiolarit, policia deklaroi se kishte hedhur dritë mbi motivet e ekzekutimit të rijut dhe kishte identifikuar e shpallur në kërkim autorin e dyshuar, i cili u ndalua më pas në shtetin e Kosovës. Pas një pune intensive dhe profesionale gjatë gjithë natës dhe orëve të para të mëngjesit, fiksimit të çdo prove në vendngjarje si dhe një sër veprimesh të tjera hetimore, u bë e mundur zbardhja e ngjarjes. Në kërkim u shpall Kastriot Gjuzi pasi dyshohet se rreth orës 20:25 në rrugën Aleksandër Mojsiu, për motive hakmarrje ka vrarë me armë zjarri Mario Maiolarin, deklaronte policia. Por në fakt Kastriot Gjuzi pret lirimin, pasi ndryshe nga sa deklaroi policia natën pas vrasjes, më shumë se 12 muaj më vonë nuk janë gjetur prova për fajsinë e tij, çka do thotë se gjithçka kthehet në pikën zero. Vrasja e Maiolarit mbetet sërish pa autor. Mario Maiolari u ekzekutua me 4 plumba mbrëmjen e 10 prillit të një viti më parë në rrugicën e shtëpisë së tij vetëm 5 ditë pasi ishte kthyer nga Suedia ku ishte refuzuar azili. Ai ishte vetëm 8 vjeç kur babai i tij vrau dy persona, krim për të cilin është kyçur prapahekurave. Megjithatë Mario jetonte me frikë e terror se do të vritej për motive gjakmarrje. Tashmë që edhe i dyshuari vetëm për krimin është drejt lirisë, pyetja që shtrohet është: kush e vrau Marion?